Drejturia e zhvillimit ekonomik do të mbajë një sesion informues të premten me qëllim informimi për bizneset e këtushme. Këtëherë do të shpërndajnë grante për të gjitha bizneset në fokus ato të prodhimet e përpunimet. Drejturi kësaj drejturie Balton Durguti ka treguar se ky sesion informues është një mundësi e mirë për informim të detajuar rreth përfitimit të granteve. Drejturia e zhvillimit ekonomik dhe turizmit në Ferizaj zakonisht përpos grantave që jep vetë për bizneset e komunës e Ferizajt, interesohet çdo herë që të informoj ata dhe për mundësitë e tjera që ofrojnë organizatat dhe institucionet e ndryshme. Kësa herën është duke edhe në grande e Ministria Zhvillimit Rajonal e Kosovës dhe thëtë për bizneset dhe ne jemi të interesuar që sa ma shumë bizneset të komunës e Ferizajt përfitojnë nga kjo mundësi që ofrohet. Lidhëm me këtë qështje, drejturia jonë bashkëpunim me Agjensionin Zhvillimor Lindje, kemi organizuar një sesion informues që do të bëhet të premte në ora 10 në sallën e kuvendit komunal të Ferizajt, ku i ftojmë të gjitha bizneset e jenë të pranishme, sepse do të kenë mundësi të informohen për mundësi dhe kriteret që janë për të përfituar një grant të tillë. Andaj në këtë sesion informues do të kenë mundësi që të informohen për detaje se cilat janë prioritetet që ofron Ministria Zhvillimit Rajonal për biznese dhe në këtë formë, si që ka ndodhur edhe herat e kalume, do të kenë mundësi që të fitojnë grande edhe këso here. Do thotë vlera e grandeve është më e lartë se zakonisht që ofrojnë komunat, do të shkon deri në 20-30.000 euro varësisht prej biznesit dhe i ftoj që t'jenë të pranishëm sa më shumë që të kenë mundësi të informohen për detaje. Tutje drejtori ka thënë se bizneset ferizajase i vlerësojnë shumë këto takime, teksa sa më shumë që aplikojnë, aq më të mëdha janë mundësi që Ferizajt të përfitojë më shumë grante. Është për fat mirë që bizneset e Ferizajt kanë interes dhe fakti që janë aq të interesuara në dihet që edhe komuna jonë është komunë me zhvillim ekonomik dhe me numër të madh biznese. Zakonisht marrim pjesë në sesionit informuese dhe ne po mundohemi që vazhdimisht të mbajmë të informuar ata, mënyrë që jo të gjithë, por sa ma shumë që aplikojnë, më shumë grande vinë për komunën e Ferizaj. Dhe ne jemi të interesuar që sa ma shumë grande të vinë këtu, prandaj bizneset gjatë vitit mund të aplikojnë në 4-5 platforma që japin grande dhe kuptohet nështë ajo të gjitha mund të afitojnë, por mund të afitojnë njërën nga këto mundësi që ofrohen. Dhe roli ynë si institucion, si drejtori është që ata të mbajnë të informuar dhe të aplikojnë sa më shumë. Prandaj sa më shumë që vinë, më mirë për qytetin tonë, sepse më shumë grande mund të përfitohen, sepse nuk ka numër të sakt për një komunë se sa grande mund të shkojnë, por varet mandej prej oferta, propozimeve që japin bizneset për të përfituar një grant. Sesioni informues do të mbahet në sallën e kuvendit në ora 10.